Deklaratat e kryeut të qeverisë lidhur me ashpërsimin e kodit penal, me qëllim mbrojtjen e institucioneve, sigurimin fizik të mjekve apo fushave të futbollit, sollën reagimin e Selis Blu. Ish deputetja demokrate Albana Vokshi theksoi se mungesat që shefi i qeverisë gjen tek kodi penal, faktikisht janë fillimisht përgjegjësi e tij dhe të paktën dy prej kandidatëve të tij për kryetar bashkie. Që nga viti 2014 dhe deri më tani, qeveria e Tiranës ka tenderuar 101 milion euro, 1/3 e kësaj shume, pra dhe 34 milion euro, i kanë marrë vetëm dy persona pranë Tiranës, Safet Gjici dhe Pierin Dreu. Safet Gjici, përmes dy shoqërive të lidhura me të, Tony Security dhe Eurogjici Security, ka përfituar plot 24.9 milion euro, ndërsa Pierin Dreu, në përmjet kompanisë të lidhur me të, Dreu Security Service, ka përfituar 9.1 milion euro. Si pas Vokshit, kryu i qeverisë Rama ka patur detyrimin t'i kërkoj llogari operatorve të cilët nuk kanë arritur të garantojnë sigurinë në institucione. Tu merte lekët mbrapsht, e jo t'i bënte ata deputet, prefekt, apo t'i promovonte kandidat për kryetar bashkie. Nëse shërbimi i sigurisë fizike ka dështuar, Edi Rama ka detyrimin sot të thoj shqiptarve ku i ka quar 101 milion euro të tenderuar për shërbimin e sigurisë. Faleminderit.